Hej, miqë, përshëndetje. Më së fundi a dollëm, ishim me tanë mizinë, tani po diskutonim në lidhje me qarë do flisnim, edhe tani imi gati për live. Pak më përpara isha live, por në thjesht po bënim ca prova teknike. Ok, tani na erdi dhe tani, atere... Hej, përshëndetje Tani. Përshëndetje mirë. Mirë se na erdhe, po bëni një çik merak njerëzit, pse çapo not, në telefon, ban bum, sepse nuk po na gjenin, po ndodhin këto gjëra, kështu ndodhin. Problemet e teknologjisë. Të problemet e teknologjisë, sidomos si është ajo puna, po kujtoj atë tani pjesën që vetëm sot nuk duhet të ndodhte problem teknik sepse kemi këtë transformimin digjital. Si e ti, mirë, javë ngarkuar, ha? Goxha aktiv në për televizionin. Po periudhë pakës e veçantë do të thosha unë. Do të thënë jo se herë të tjera nuk jam i zënë, po e kam pak më të shtrirë në kohë. Në këtë periudhë kam më shumë intensive. Do të pothuaj se çdo ditë ka nga 2-3 katër aktivitete të llojeve të ndryshme. Edhe kjo e bën pak të veçantë interesante. Po, gjithsesi jemi mësuar. Mund të mbajmë ende pesha. Patjetër, si do mos kjo është punë e bukur sepse do bëj pikësh një televizion, një televizion është puna gëtuese. Pavarësisht se ka shumë gjëra. Nuk është vetëm çështja e televizionit, janë tematikat në të cilat trajtohen janë shumë interesante. Sepse tematikat janë që nga transformimi digital, që tek çështjet e burimeve njerëzore, do të thonë se këto problemet e nxehta që ka tregu sot në lidhje me gjetjen e njerëzve ose me kualifikimin e njerëzve, çfarë do ndodhë sot, të rejat e teknologjisë, sa teknologjia do ndikojnë në të ardhmen e punës ose dhe të jetës së përditshme. Po disa herë jam ftohem edhe për sportin, kështu që kam kështu një larmishmëri temash për cilat diskutohen. Mirë, shumë mirë. Ata, ndesha me të pyet, ne vemi miq bashkë dhe njihemi një domethënë një historinë tonë, po unë doja të dija si filloi Dua Pun. Është edhe temë shumë interesante, domethënë titull shumë interesant Dua Pun. Edhe sa vite ka edhe si ndodhi si në fakt faleminderit që më bën në fakt unë isha përgatitur më shumë dosha për temën e mjeshtro biznesin, por leta trajtojmë këtë. E kemi Dua Pun sepse është me vërtetë është dashuri e imja Dua Pun. Ndonjëherë shumë herë i them edhe miqve dhe shokëve që mundet të praktis shumë gjëra, por nuk e praktis do të Dua Pun, sepse më është gjetur afër në momente shumë të vështira të karrierës, edhe vetëm do të Dua Pun unë kam arritur që të gjej zgjidhje personale. Ngjarja është e tillë pak a shumë. Unë kam mbaruar informatik, shkencat e informatike tek Fakulteti i Shkencave të Natyrës, punova çakon në bankë. Në vitin 1996 shkova në Shtetet Bashkuara të Amerikës me një bursë Fulbright, një bursë shumë prestigjioze që Departamenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i ofron zakonisht të lloj burse në shumë vende të botës, edhe ajo është kompetitive, ka një lloj konkurrueshmërie për ta fituar. Unë kam studiuar për shumë, kam studiuar, kam punuar për pothuajse rreth 8 vjet. Një ditë bukur kthehem në Shqipëri për ta vizituar mbas 8 vjet. Dhe sapo zbres vendosi të qëndroj. Në fakt, nuk ishte e rastësishme, unë kisha kohë që e mendoja që unë duhet të kthehem. Pasi nga alternativat që kisha, qoftë për në Amerikë, qoftë për Kanada, dhe bashkëshortja ime jeton dhe ndërkohë në Montreal, unë mora vendimin më drastik, edhe pak aventur që ishe për Shqipëria. Shqipëria me ato vite, po pasim para 19 vjetësh, ishte më ndryshe nga çështja ajo sot, ndoshta shumë prej dëgjuesve nuk e bajnë mend mirë, por unë mund të thoshe që një nga problemet më të mëdha të asaj kohe
me qëse jemi në botën e teknologjisë, është që interneti ishte me shpesi jashtëzakonisht të ulët, dhe një mund të kapje vetëm me anë të linjave telefonit në kohën. Në atë kohë, vendosa të qëndroj, po ku do shkoj? Megjithëse unë isha i edukuar mirë, nuk gjeja dot punë sepse gjithmonë më vlerësoni si tek kualifikuar. Po, kjo është një kategori natyre që nuk gjeja punë se isha i tek kualifikuar. Dhe u detyrova që në një farë mënyre ta minimizoj pak CV-n time me disa nga eksperiencat e mia për ta bërë më të përshtatshme për tregun këtu. Por ndërkohë që un isha shumë aktiv për të gjetur punë, nuk dija ku ta gjeja këtë informacion. Domethënë un vija nga një vend në të cilën teknologjia, informacioni, interneti kishte filluar dhe ishte bërë një pjesë e rëndësishme e jetës dhe gjithmonë kisha 8 vjet në fakt i pa ardhur dhe nuk e dija mirë dinamikën e zhvillimit në Shqipëri dhe un prisja që të zgjohesha në mëngjes, të hapja internetin, shikoja çfarë punë punë ka sot. Të aplikoja me CV-n dhe të prisja përgjigjen. Domethënë një praktikë shumë e njohur në këto vendet e zhvilluara. Në fakt, nuk isha ashtu si që mendova unë. Unë kisha dhe një eksperiencë tjetër që, kur isha në Amerikë, përveze që punoja si sistem analiz biznesesh, bëja dhe një punë si rekruter, si rekrutues. Kështu që unë u përballa me një realitet këtu, që nuk gjeja dot punë, nuk gjeja dot punë online, që të shikoja vendet e punës, duhet të trokisje, duhet të pyetje njerëz, dhe për një periudhë kohe u përballa me një situatë jo shumë komode, po mbi të gjitha u përballa me papunësi. Është ajo ndjesi kur ti zgjohesh në mëngjes dhe ti nuk e ku të shkosh. Po jo vetëm që nuk e ku të shkosh, por ti nuk ke as informacion se ku të aplikosh. Edhe ishte pikërisht edhe ana tjetër isha te kualifikuar. Dhe unë Amerika, përveç informatikës, unë kam bërë dhe një shkollë shumë të mirë për biznes, kam bërë dhe një shkollë shumë mirë për menaxhime projektesh, që unë isha shumë investuar, edhe nuk gjeja punë. Edhe këtu... Kisë po gjeni do të punë për vete dhe hape dua punë. Do të thënë, edhe këtu një ajo... Nuk po gjeni do të punë për vete dhe hape dua punë. Do të thënë, nga anë tjetër, unë kisha besim që do regulojësha, e di pse? Besimin e kisha tek shkolla që unë kisha mbaruar, por unë do të gjeja punë, sepse unë e përqej punën. Unë mund të bëj çdo lloj pune. Unë mund të, me eksperiencë, mund të punoj në ndërtim, pastrim, rrëfim, sistemim. Si më thonë, ky proces që unë të rria gjatë pa punë, nuk do të zjatë, sepse në vitë një moment të punoj që ka që tregu do më ofronte, pasi të kualifikimin. Do më thënë, unë e kisha dhe martënet me punën, unë që të kam pasë mira, edhe të dhe kësa ditë e kam të tila. Do më që unë në zdo moment mund punoj. Nuk të të shkërish që a puna me përstashme, jo me përstashme, puna me përstashme, të ajo punë që të gjithë e në një moment të vështirë. Po këj Ky lloj portali është par diku, ke par diku, te portale të tilla që ishin në Amerikë. E do të thonë ishte një monsters.com, e cila më kujtohet shumë mirë. Pikërisht në këtë, si më thonë, në këtë mix të mendimeve, un thash që duke qenë se un vija nga teknologjia, i përkisja dhe biznesit, thash që do krijoj një portal pikërisht për të shpërndarë informacionin për punën dhe do e quaj thjesht dua punë. Por Por jo, shumë do dua punë, dua punë nuk do thotë që të ndihmoj vetëm të pa punën. Dua punë do thotë që ndihmoj ata njerëz që janë në punë dhe kërkojnë për punë më të mirë. Ata njerëz janë në një punë të mirë, por kërkojnë karrierë më të mirë. Janë ata njerëz të cilët janë kurioz për të parë se si dinamika e tregut punës. Domethënë, dua punë. Po. Edhe nga ana tjetër dhe bizneset që kërkojnë, kërkojnë. A jam apo si jam unë i kualifikuar për të punësuar, a i kam unë, qëfar tjetër duhet të bëjë unë si individ, si punë kërkues, për të rritur vlerën time në treg, cilat janë kompani që unë do të dëshiroj të punoj. Do më thënë, dua punë, është më shumë se punë.
dua punësh informacion, dua punësh dije për tregun, dua punësh dije për të rritur, edhe për të pësuar një rritje personale, edhe profesionale. Kështu që misioni saj me të vërtet ishte për të na ndihmuar për të gjetur punë, por me kalimin e viteve ajo e tejkaloi atë mision fillestar dhe tani shërben tregut për më shumë se aq. Është një indikator dhe një parashikues shumë mirë i gjithë ecurive të dinamikës së tregut sot dhe në të ardhmen. E pa. Mirë, shiko, tani se unë e di që ti ke shumë i ngarkuar nga që të pasnesër ke dhe eventin, por do të të mbaj shumë pak se nuk ka problem. Nuk ka problem. Cili është profesioni më i kërkuar, edhe i paguar? Për momentin, mirë mbrëma e energjie okay. Pash, mi kesha jonë që ta përshëndet. Cili është profesioni më i kërkuar tani në këtë moment? Ndoshta për të dua punësh lançuar në 2009, edhe sot është rreth 13-14 vjet, ne kemi rreth 25 veta në punë që janë të përfshirë me dua punë për të mbajtur atë qoftë në nivelin më të mirë të teknologjisë, qoftë në marrëdhënie të mira me punëdhënësit, me punëkërkuesit, me të gjithë këto ecuritë e asaj që ka punduar në treg. Aktualisht pozicionet më të kërkuara, të cilat kanë mësuar një rritje dinamike, janë pozicionet e teknologjisë informacionit. Edhe IT-ja, teknologjia e informacionit është padyshim është e mirë kërkuar, ndërkohë që pozicionet për shitje, për marketing, në këto pozicionet e botës së biznesit ngjelen gjithmonë të nxehta. Gjithmonë kërkohen në treg. Por tani kërkohen me karakteristika të tjera. Nuk kërkohet thjesht vetë marketing, po kërkohet marketing plus marketing digital. Nuk kërkohet me tërtet kërkohet në shitje, por kërkohet që shitësi ose agenti shitjes ose specialisti shitjes të njohë mirë edhe modulet e menaxhimit klientëve, ato që quhen CRM-t, edhe të di se si ti lexoj ato, të di se si ti përdor informacionet që këto sisteme gjenerojnë. Domethënë ka ndryshuar, ndoshta titulli mund të jetë i njëjti, por kërkesat, specifikimet brenda këtij titulli janë pasuruar pikërisht me të rejat që sjell koha. Perfekt. Transformimi digital është një term që e kam hasë vetëm të ministro biznesin dhe e kam hasë vetëm të këty. Qarë do me thënë? Qarë do shkësit? Qiko, transformimi digital përfshin përdorimin e teknologjive digitale dhe teknologjive të reja digitale, si që është inteligencë artificiale, si që është ai koncepti i RES, që ose keni gjuar atë, koncepti i të dhënave të mëllaja, analizës e të dhënave, i asaj që quhet gjua e makinës, ose të mësuarit makinës, interneti i gjërave, po ndoshta edhe aplikacionet të ndryshme, software të ndryshme, hardware të ndryshme, do të thënë gjithçka që përfshihet në botën e teknologjisë digitale, për të transformuar modelet e biznesit, për të transformuar proceset e punës, por njëkohësisht dhe përvojat e klientëve. Do më thënë, është kysha i transformimi digital, në që se unë do thosha, nuk është vetëm digitalizim, por është shumë i gjërse akë. Ajo i mundëson bizneseve të bënë më inteligente, më efikase, dhe mbi të gjitha të jenë më të orientuar drejt klientit, duke përdorë fuqinë e teknologjisë. Do me thënë sot, një biznes nuk mund tjetë indiferent ka shi asaj që ka pëndon me teknologjin rrëdhe për qarëti. Ne deri para të akosht, ne nuk do të kishim ekzekutuar një biset të tjilë në Instagram. Po e marim të tjesh fare. Gjise cili prej nesh ka në dorë një mjetë fuqishëm, si që janë telefonat inteligent, në të cilën ai mund ta përdor shumë lehtësisht për të menaxhuar dhe punën dhe biznesin e tij. Por që ti të realizosh menaxhimin e punës së biznesit tënd me, po them, me telefonin celular inteligjent, do duhet që
proceset e punës dhe marrëdhëniet e tjera të punës i ke të ndërtuara në biznesin tënd, duhet të jenë të digitalizuara ose duhet të përdorin teknologji digitale që ne të kemi mundësi që përsëri me mjetet digitale të menaxhojmë informacionin digital. Edhe të marrin vendime të mëndshura, por në të mirë të kompanisë, të punonjësve dhe të klientëve. Po pra, po, janë ato databazat, po, limit të informacionit. Ajo që vlen të përmendet është që në përgjithësi transformimi digital është një ndryshim kulturor brenda kompanive dhe në mënyrën se si bizneset veprojnë. Dhe po të mendosh se cilat janë elementet kryesore të saj, është janë njerëzit, do të thënë baza e çdo ndryshimi, është njeriu digital ose njeriu që do të ndryshojë. Është strategjia dhe... Mirë, mos ta tregot tash ti mos ka. Po janë është interesante dhe pastaj e lëm. Pastaj le pastaj unë i ftoj, do të thënë edhe dëgjuesit që të vinë edhe të na ndjekin po tjetër tek mjeshtro biznesin, por elementë rëndësishëm të transformimit digital janë njerëzit, është kultura, strategjia, janë të dhënat, mënyrën se si ti analizon këto të dhëna, janë proceset, janë terma siç është inovacioni, por mbi të gjitha është teknologjia, domethënë, është shumë komplekse. Komplekse por jo e vështirë. Po, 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 gjërat e... Shiko, tani, kjo chat GPT-a, kjo është e rrezikshme. Shiko, unë kur e kam përdor për herë të parë chat GPT-n, mu bë mish i kokër. Në kuptimin e mirë të fjalës, në radhë të parë, sepse, ndoshta, me gjithë unë kam eksperiencë me inteligencën artificiale, me përdorimin e disa tool-ve, bile edhe dikur kam bërë dhe programim në për të, ajo që vurare unë me chat GPT-n është që ajo për të cilën njerëzit sa kishin frikë, por dhe ndëronin, më në fund trokitin. Dhe kush është fuqia e kësaj? Është ajo që quhet natural language programming, programimi me gjuhë natyrale, që ti përdor gjuhën e folur në të shkruar, dhe ti merë përgjigje në të nga gjërat, po e marim. Si me qenë një njëri. Sigurosh një ujumë që përgjigjet të përgjigjet, po prapë në të njëtë njume të cilën t'i e ke shkruar. Edhe kjo ka disa arsye, tani pse duhet kemi frik, unë nuk të da shikoja me frik, por të da shikoja pak me sfit. ChatGPT janë ndihmon njerëzit e përgatitur. Do më thënë ti duhet të di se si të bësh pyetjen. Ti duhet të di se si përdoret, ti duhet të analizosh rezultatet. Sepse në të shumtën e rasteve, atë ajo ChatGPT-ja të thotë që unë ty të jap përgjigje, por varet e këty që të verifikosh përgjigjen time. Do më thënë kërkon një lloj njohurie. Nga ana tjetër, a duhet të kemi frikë? Zakonisht frika konsiston vetëm Elon Musk thash që është e rrezikshme, duhet fiket. Duhet bëhen ligjet nga shteti sepse s'është ndrejtë. Po, do të thonë tani ka ardhur koha që të ketë ndërhyrje ligjore dhe rregullatore. Bile, nuk po e them sot, po ka kohë që po diskutohet kjo gjë. Unë personalisht mendoj që në qoftë se ne nuk reagojmë, do të thonë në qoftë se njerëzit nuk arrin që ta shikojnë këtë moment si një moment vetë transformimi profesional, do të rrezikojnë shumë shpejt nga profesionet e tyre, do të rrezikojnë shumë shpejt, do të thoja unë. Nuk po them ato po ti jesh një mjek, po ti jesh janë ato profesionet që përdorin një shkallë të lartë të inteligjencës, por profesionet të cilat janë bazuar në kryerjen e disa aktiviteteve rutinë, edhe do se bëndë do të zëvëndsojnë nga proceset automatizuara. A është e rrezikshme? Mua në përgjithësi nuk më pëlqen të them që teknologjia është e rrezikshme. E vetmja gjë që unë pëlqej të them është që ne duhet që ta përqafojmë teknologjinë sa më shpejt që të jetë e mundur,
për ta bërë aleate më shumë se sa armike në punën tonë. Po, po, është një fakt që se vendosin edhe, qoftë se teknologjia është aty, është një gjë që ta urrejmë ose jo, ajo është realitet dhe nuk është se neve kemi të drejtë të vendosim. E rëndësishme është këtë ta kthejmë favor, po ajo që më kuptoj është pse është rrezikshme. Çfarë një moment për shkakun që ky chat GPT mund të jetë rrezikshëm? Çfarë mund të bëjë ky që të na ChatGPT-ja nuk bën asnjë gjë. Që të na dëmtojë ne. Domthon, asnjë gjë. Është rrezikshme. Okej, ta kanë ky kamera që bëhet edhe këto. Domthon, nëse e marrim, ose ti e shfarë, ti mos e pyet, ai s'të flet. Si dhona saj po më flit në dorë. Po po më fole, e kësë unë të reagoj. Kjo është mbrojtja minimale, kjo mos e nga cmonë. Por dhe në qëllë të nga cmonë për gjithë dhe sa janë tekst. Por, ja, do bëj një video, do bëj një kështu, do bëj një kështu, do bëj një kështu. Në qoftë se ti e merr atë përgjigje, në qoftë se ti e merr atë përgjigje, dhe ti nuk e verifikon ose e merr shablon, mund të ekzistojë mundësia dhe rreziku dhe ti e merr, qoftë është në kod, për shemb kod programimi. Ti e merr në kod dhe fut diku, kesh ndoshta mund të prishësh programet, në qoftë se ti nuk je i kujdesshëm. Por nga ana tjetër, kjo ja punë shumë profesioneve të ndryshme. Dhe qa bën atë që mund të vi nesër dej që ti s'ke nevoj për aj shumë njerës, se me qëtë GPT-in ti mund të prodhosh shumë tepër me më pak njerës për të njëtin qëllim. Që kjo rezikon punën në parim. Dhe do të duhet që njerësit të mendojnë diçka tjetër për të qëndë punësuar. Këtu është një rezik. Po pra, kjo është e mirë për kompaninë se ullë kostën, edhe e mirë për... Dhe në një farë mënyrë, pare se si e shikon, edhe për kompaninë. Ullë kostën, po mund të ullë sigurinë. E kuptova. Mirë, tanë, që këtë tek një shtronë biznesin, 17 dhe 19 mars, ti dhe jesh folës atje, qa dite dhe jesh? Dite parë, dite parë? Unë jam dite parë. Unë jam dite parë nga ora 1 dhe në orën 4. Dhe kam pikërisht në temën e transformimi digital. Është viti 3 që organizohet, edhe mjështro biznesin është një aktivitet i stili trajnim. Është shumë i veçantë. Që i dedikohet edukimit në biznesin. Biznes, që për njerëzit të cilët janë pronar biznesesh, që ofësion ata që drejtojnë biznese, por dhe që ata që punojnë në për funksionet të ndryshme të biznesit në të tërë. Do me thënë, paka shumë është një trajnim, i plot. është një trajnim i plot për të gjitha tematikat të lidhen me biznesin, që ofë tek biznesin, biznesi si sistem të cilën e mbulon vetë Vasili, por qoftë tek transformimi digital, tek inovacioni, tek financa, shitjet, marketingu, që janë shumë të rëndësishme. Dhe kesh parlu për ekonomisë? Jo. Nuk ka lidhje fare backgroundi, për kundrazi, ti mund të kesh mbaruar gjithë shka, po mund edhe mos kesh mbaruar, dhe ti përsëri ti jesh një drejtues të biznes, dhe mjeshtro biznesin të shërben dhe ty. Do të thënë, mjeshtro biznesin dhe gjua që është zgjedhur dhe formati që është konceptuar është një tillë që t'i ndihmoj të gjithë dëgjuesit dhe dëgjuesit të dalin nga ajo sallë mbas 3 ditësh intensive me një dije të prekshme të cilën ata mund ta implementojnë që të hënën duke filluar punën. Do të Atëherë, pse duhet të vinë njerëzit tek mjeshtro biznesin? Çfarë përfitime është marrin nga kjo gjë? Pra, të hënë do mund ta do të thonë është një dije e prekshme. Është një dije komplekse e prekshme që lidhet me biznesin. Atje ata do të kenë mundësi sepse kushdo që merret me biznes sot, jo vetëm pronari, drejtuesi apo njerëzit, ne të gjithë përballemi me situata të cilat kanë nevojë për zgjidhje, ka nevoj për t'i ndarë me dikë, për të marrë atë zgjidhje më të mirë,
po ka nevojë edhe për të verifikuar që zgjidhja që ti ke ofruar është zgjidhja e mirë. Domethënë ka nevojë që çdo lloj veprimi që ti bën biznes në një farë mënyrë të përballet edhe me veprimet nëpër praktikat e tjera të mira që kanë në treg. Domethënë ka shumë elemente në këtë drejtim. Kjo që çdo njeri që vjen aty në radhë të parë përfiton jo vetëm dijen, por shikon dijen nga një njeri si Vasil Naçi. Vasil Naçi është një njeri super i suksesshëm në tregun tonë. Dhe të dëgjosh atë, të dëgjosh një njeri të tillë që të flas edhe që të dedikohet ty për 3 ditë është një vlerë shumë e madhe që gjithë se cili duhet ta kuptoj që vetëm fakti që komunikojnë me të, flasin me të, dëgjojnë atë, kanë mundësi të bëjnë pyetje ose të bëjnë ushtrimet që ofrojnë, po me atë po dhe me ekipin e tij, sepse edhe ai ka përzgjedhur vetë që ato të jenë një pjesë e mirë komplementare e dijes së tij, unë do thosha që nuk ka çmim. Nuk ka çmim për ata që janë serioz për punën dhe biznesin e tyre. Është vërtet. Do ketë shumë pjesëmarrës? Ne pritshmëritë mesatare në për vite ka qenë diku te 1500-1800 veta. Zhvillohet tek Expo City, fillon ditën e premte dhe paradite, ndoshta rreth orës 9:40, me regjistrime me të gjitha. Për më shumë informacion mjafton të lexosh ose të shikosh, të vizitosh mjeshtrobiznesin.com. Po, neve do t'a vëmë edhe atje, do me thënë të interesuarit, mund të shkruajnë në Instagramin tim, ose mund të klikojnë atë të kështro biznesin, dhe mund të kapin edhe një ofertë. Unë do të thëgja që mund të kjetë, por mund të shkruajnë të Instagramin, Instagramin që ti ke, dhe jam shumë i bindur që në basë një komunikimi me ekipin e Zotit Naçi, ata do të kemë mundësi që të marrin edhe një zbritje, pikërisht, sepse pikërisht për atë reputacion dhe që ti ke, në ekipin e Mistro Biznesit. Kështu që gjithë do të përfitojnë nga kjo që. Po. Yes. Do ketë skonto, do ketë përfiton, ka akoma bileta dhe ajo që është më kryesore është do përfitojnë diçka të prekshme që mund ta bëjmë direkt në zbatim. Dhe që është fat që të kesh të tillë CEO, që të jesh aq kaq afër edhe që mund të Ermiri, shikon se si është një ditë e tillë. Thjesht që për ta kuptuar për shumë veta. Se her pas herë bëjmë pyetje pse 3 ditë. Ose bëjmë pyetje që kur Vasil Naçi e përdor këtë për kontribut, pse na merr lek. A kupton? Kise ka pyetje të shumë lloj. Në radhë të parë 3 ditë nuk është shumë gjatë për tema të tilla. Shumë të ndjeshme, shumë të prekshme. Është më mirë 3 ditë blok, se sa 3 ditë shkëputura, sepse ke mundësi që ti të përqendrohesh plotësisht në 3 ditë për biznesin tënd, për veten tënde, dhe të jesh komplet i dedikuar në këto 3 ditë. Nga ana tjetër, Vasili, gjithçka që përfitohet nga pagesat e mjeshtrorë biznesin, shkojnë për kaos, për një kaos të mirë. Shkojnë për të ndihmuar njerëz në nevojë, grupe të interesit në nevojë, shkojnë për arsye shumë mira. Bile edhe ne si trajner, jemi pa pagesë. Edhe koha jonë, kontributi ynë, kjo që ne po bëjmë, shkon pikërisht si kontribut për shtresat në nevojë. Dhe çdo lloj pagesat që gjithsecili kryen në krahasim me vlerën e marrë janë të vogla, do të thosha unë, pavarësisht se unë nuk dua të paragjykoj mundësitë e gjithë cilit, por them që për këto që është serioz në punë e biznesin e tim, shuma që do paguajnë është me të vërtetë e vogla në krahasim me vlerën që marrin, dhe në mënyrë direkte dhe indirekte, gjithë cili bëhet kontribues për kauzat e mira me të cilat e Vasili është kontribues. Shikon, tani është edhe një pyetje që pyet Erazi nga Durrësi.
Në qoftë se kjo bileta është një investim për vetën. Unë përgjithsisht them që blej biletën në Astro Biznesin sepse është investim për vetën tënde. A dalin lekët ose sa kohë duhet që ky investim në vete të rikthej atë kosto në vete? Është shumë individuale. Jo, se ta bëjmë kështu ta masë, ta bëjmë shëndim për shtatë. Në rast të parë, cilën bilet do blej një herë? Do blej të argjënt, të arit, do të se janë disa kategori të biletave. Po nga anë tjetër, ajo që është me vlerë, se qa edhe jam serioze. Dani, ajo me gjithse me humor, përsërisht pyetje serioze, unë do të thosha që është qa lloj biznesi bën, në të shumë të në rasteve dhe shumë herë, me atë vlerë që ka bileta, shumë prej pjesëmarrësve e kam një darkë të mirë, ose e kam një shëtitje të mirë për një weekend, ose e ka një weekend jashtë shtëpisë, në një kohë që të mendohet që ajo lloj vlere për atë lloj dije, unë do thosha që return investment është që në momentin që ti e paguan. Do të thotë nuk ka kohë. Është nuk është nga ato investimet në të cilat ka return on investment dhe është e ftohtë matematikisht. Ajo është çdo fjalë që thuhet në të trajnim, nëse ti i kushton me e dëgjon me vëmendje, nëse mban shënime, nëse bën ushtrime, gjithë secila prej tyre prodhon një kthim në investim. Kështu që kthimi në investim mund të jetë që ditën e parë, që ti mund të dëgjosh një fjali që të ka munduar shumë në punën tënde dhe ti e gjen zgjidhjen, por mund ta gjesh dhe ditën e dytë, dhe ditën e tretë, por ndoshta do të kthehet në një moment kur ti nuk e pret, edhe ti thuash po kjo është ajo gjë që unë dëgjova dhe zgjidhja është pikërisht kjo gjë. Dhe ne po flasim për një investim minimal, domethënë unë e konsideroj që nuk është një investim i madh kur vjen puna për punën dhe për biznesin tënd. Po po, ti është jo gja, në të përveç kurikulës e një aurisë, e trajtatën e si koncert, me... Ka argëtim, ka argëtim. A na i gjithot paguaj një weekend me një palë pushime verore. Si, si, si. Sa të thonë, jemë, jam kurios, sa të thonë, i ke mundi të lezojë, po si lezojë do. Paguaj një weekend me një palë pushime verore. Pra, ti paguan 5 shtunë të djel, edhe në këmbim do fitosh të sa për të marrë një palë pushime verore. Nërsa Enerjeta thot që pagesat janë që sharake në krasim me vlerat që shpëndajnë ta njerëz. Dhe kjo është vërtet. Unë është viti që në 2016 kam që e ndjekë gjithë trajnimet e Vasilit edhe janë vërtet shumë të mirë. Mirë, tani, unë të falenderoj shumë për kohën, e di që e full edhe duhet të kryosh që jatë me ndirë ato momentin të në kreativë. Shumë falenderoj që erdhe. Kjo intervjis do dani dhe në YouTube. Dhe do jetë aty për një kohë gjatë. Kështu që edhe njëri bëjmë thirrje, do me thënë personave që më shkruani në Instagram ose shkruani tek Mjeshtro Biznesin dhe merrni informacionin, bash një event që nuk do unë. Po, faleminderit, Ermiri. Ja, në fakt, në që ose ka në një pyetje tjetër në tanit me një hershme me shumë kënajsi, por dhe në që ose nuk e kanë tani, ata mund të drejtohen ty, dhe unë jam i gashëm që në përmjet të jetë ja përgjigje në të shkruar, edhe dhe ajo që është e rëndësishme është që qoftë të gjuësi tu, për qoftë edhe ata që janë ndjekësit e tu, të mos dalin pa një përgjigje në një, nga një bisedë tjilë. Në dhe të sepse, por përgjigja më e rëndësishme është që nëse dikush prej atyre, me të vërdet ka mundësi që të ndjekë, unë i rekomandoj që të bëjnë më të mirën e tyre të mundshme që të ndjekin këtë aktivitet të rëndicë. Do të thonë, ka disa arsye të mira, në përveç e dijes, edukimit, ndarjes së eksperiencave nga njerëz me eksperiencë, kanë dhe një mundësi rjetëzimi. Do të takojnë edhe homolog të tyre, do të takojnë edhe të njohur të tjerë të cilët janë duke ndjekur të njëjtin aktivitet. Do të ketë edhe një mënyrë tjetër të energjisë në të cilën të gjithë e cili do të prodhohet. Janë ato seancat e klasës në të cilën ato do të përqendrohen dhe do të duhet që të bëjnë ushtrime. Do të thënë, ka me të vërtet, ndodhin shumë ngjarje brenda asaj pa kohe gjatë këtyre 3 ditëve, që janë ngjarje transformuese për gjithë secilin. Yes.
Falenderoj Tami, edhe suksese. Faleminderit. Mirë për mundësinë të dëgjohemi së shpejti. Natën e mirë. Alo, mirë. Mirupafshim.